Horoskopi ditor, e Mërkur, 31 Korik 2024. Dashi, marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë shkëlqyer sot. Pasioni do të jetë i zjarrtë dhe ju do të mundoheni t'ia plotësoni atij disa dëshira. Klima për beqarë do të jetë harmonike. Do të keni shumë takime dhe njëri prej tyre mund të shkojë më tej. Tregoni të matur me çdo hap që do të hidhni. Situata financiare do të jetë e qëndrueshme. Planetët do të favorizojnë dhe një përmirësim të ardhurave. Demi, mos e prishni harmoninë që mbizotron në jetën tuaj në çift, duke dyshuar gjatë gjithë kohës për partnerin tuaj. Flisni me të dhe besojuni atyre që do t'ju thotë. Beqarët do të kenë takime, por me shumë gjasa, ato nuk do t'i çojnë asgjë fundi. Duhet të bëni dhe pak durim për të gjetur personin e duhur. Financat do të jenë problematike. Kujdes me çdo shpenzim që do të bëni, sepse do të keni mjaft probleme. Binjakët, mundohuni që në jetën e çift të ruani intimitetin dhe të respektoni atë të tjetrit. Mundohuni që në jetën tuaj të ruani intimitetin tuaj dhe të respektoni atë të tjetrit. Në përgjithësi, dita do të jetë mjaft pozitive. Do të kaloni dhe momente mjaft romantike. Tregoni më të kujdesshëm ju beqar dhe mos bëni gjithçka vetëm e vetëm për të bërë për vete atë që ju pëlqen. Financa do të jenë përgjithsisht të mira, por nëse shpenzoni pa limit, do të keni mjaft probleme. Gaforia, ditë mjaft e bukur për sektorin e dashurisë. Do të komunikoni më tepër me partnerin dhe do të respektoni mendimet e njëri tjetrit. Do të ndjeni gëzim në shpirtin tuaj. Beqarët do të merren me punë ose me diçka tjetër dhe nuk do të mendojnë për jetën sentimentale. Mos e lini shumë pas dore këtë fushë. Në planin financiar do të kryeni transaksione shumë të rëndësishme dhe do të stabilizoni buxhetin. Luani, ditë mjaft e mirë për beqarët. Do të filloni aventura të reja, të cilat do t'ju bëjnë të ndiheni mjaft mirë. Pritet një ardhmë ndritur. Çiftet nga ana tjetër do të kenë një nga ditët më të bukura të kësaj periudhe. Sensualiteti do të arrijë kulmin dhe partneri do të ndihet me fat që ju ka pranë. Në planin financiar do të kryeni transaksione të rëndësishme. Më në fund buxheti do të stabilizohet. Virgjëresha, marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë e favorizuar sot. Do e dëgjoni më shumë njëri tjetrin dhe do të merrni vendime të përbashkëta. Më në fund do të vi harmonia në jetën tuaj. Beqarët do të jenë joshës dhe do e kenë shumë të lehtë të bëjnë për vete atë që duan. Yjet do të ndikojnë pozitivisht tek financat. Gjithsesi, mos ndërroni shumë, por qëndroni me këmbë në tokë. Peshorja, nën influencën e yjeve, dashuria në çift do të shkojë më së miri. Mos harroni të bëni dhe komplimenta, të cilat do e bëjnë partnerin të dihet edhe më mirë. Ditë e favorshme edhe për beqarët, do të ndryshoni status dhe do të përjetoni të gjitha emocionet dhe kënaqësitë që kishit pritur. Financat do të ekuilibrohen. Mundohuni të hiqni disa lekë mënjan për ditët në vijim. Akrepi, do të keni nevojë të ndiheni të dashuruar gjatë kësaj dite. Partneri do të kujdeset për ju dhe do të ndiheni si në ëndër. Beqarët nuk duhet absolutisht të fillojnë aventura kalimtare që nuk i çojnë asgjë kundi. Prisni edhe pak që të takoni dashurinë e madhe. Perspektiva shumë të mira financiare. Do e përmirësoni buxhetin tuaj dhe do të keni mundësi të bëni disa shpenzime më shumë. Shigjetari, yjet do të sjellin harmoni dhe lumturi në jetën tuaj në çift. Partneri do të ketë vetëm një ide në mendje, t'ju bëj të ndiheni mirë, do t'ja arrijë qëllimit. Beqarët do të jenë të vendosur për të gjetur personin e duhur. Mundësi do të jenë të shumta sot, kështu që përfitoni sa të mundni. Nuk është momenti i duhur për të bërë shpenzime të mëdha. Financat nuk do të jenë të qëndrueshme. Britçapi, shtojini dozat e imagjinatës në jetën në çift dhe tentoni disa gjëra të reja. Vetëm kështu do të ndiheni më mirë dhe nuk do i keni zili të tjerët. Beqarët është mirë të mos tentojnë të krijojnë lidhje, sepse personat që do të njohin nuk do të jenë shumë të përshtatshëm. Bëni dhe pak durim. Situata financiare do të jetë mirë, por shpenzimet e tepruara mund të sjellin disa probleme. Kujori, planetët do të ndikojnë sot pak në jetën tuaj sentimentale. Disa mund të bije në dashuri
edhe me dikë tjetër dhe t'i japin fund lidhjes që kishin krijuar prej kohësh. Ditë me fat për beqarët, do të keni një takim të rëndësishëm i cili mund t'ua ndryshoj për gjithmonë jetën. Përfitoni, ndërsa me financat duhet më shumë maturi. Nëse shpenzoni pa menduar, do të përballeni me goxha vështirësi. Peshqit. Në përgjithësi jeta juaj sentimentale do të jetë mirë gjatë kësaj dite, por nuk duhet të vazhdoni me kritikat kundrejt partnerit. Mund të bëni gabime të pafalshme. Për sa u përket takimeve të beqarëve, ato do të jenë të shumta. Mos u nxitoni të jepni fjalën dikujt përpara se ta njihni atë mirë. Nuk është momenti i duhur për të marrë vendime të rëndësishme në planin financiar. Situata do të jetë e paqëndrueshme.